Mirdita, sot po pregatis tavë me peshk levrek. Kam 2 peshq levrek, piper, krip, 1 çeregote verë, dafin, 3 gjethe dafin, salcë domate, majdanos dhe 4-5 thelpa hudrave. Si filloj me peshkun, e hap pak me thikë, si që shikoni, i fut nga një thelp hudre kështu si që është, në mes peshkut. Tani po i hedh kripën, pak krip, se do t'i hedhëm dhe salcës, e kthej nga krau tjetër, i bëj një prerje prap me thikë dhe këtij pjesës tjetër dhe i fut prap një thelp hudre. Prap dhe pak krip. Po kështu dhe me tjetrin peshk. E pre siç presim pari. Një thelp hudre në përmes, krip. Nuk hedh shumë krip se do i hedhim dhe salcës. Prap hudër nga krau tjetër. Kjo është përgatitja e peshkut. Tash i kthehemi nga soba këtej, vë ngrohje, edhe 200 gradë, derisa të bëhet qeva, duhet jetë furri i nxehtë. Tani ka vënë tiganin në zjarr, si që shikoni, tigani është drurë dhe po hedh valjen. Filloj me valjen dhe me skuqjen e qepës. Hedhim qepën. Qepa e prerë në copa të vogla, si që shikoni. Sto i questo se fai vai a coma. I sto i fatti tutti lì. E vazhdojmë sa kjepa të tretet. I bë kapakun dy vete të zbutet me avullin e saj. Tava me peshk e kemi pasur bërë dhe në fshat. Mbaj mend kur ishim të vegjël, ishim një dyqan në fshat dhe ku na vinte peshku nga Saranda. Se nuk kishim peshk, det kishim, peshk nuk kishim. Ku na vinte nga Saranda, o peshku vogël, o peshku madh. Me shumë vite sardelja vinin ato, e ku na vinte në një peshku madh dhe bënin ta. E mbajmë me mantimi që e bën tek shumë. Edhe kam pas vërë, edhe me familja që u bërë me familjen time, këtave kam bërë, e bëj gjithmonë. E bëj dhe me salcë, e bëj dhe pas salcë. Pas salcë do të tregoj herë tjetër se si bëj. Nuk ka ndonjë mundi, nuk ka vetëm qepashin që do t'i rish në kokë, mos të digjet, se me rrel gjella djegsir. Qepa është e gatshme, që shikoni ka marrë ngjyrën e verdhë, nuk duhet të digjet shumë. E shoj me qip verdh, me çeregote verdh.
figli vera, te livet qepane vera, i vë kapakun që sa të pi vera. Po ha kapakun. E shikoni, i qepa, e ka pirë verën të, nuk ka ngelur ti. Shojmë të të pudrave, të të pa pudrave, veç aty i ura peshku. Shtojmë pjetet e dafinës. Shtoj salcën. Shtoj dhe majdanosin. Shtoj dhe pak të salca sa kopa. Salca, pipa gjithmonë duhet shikuar sa mund të hedhësh. I hedh shumë pak ujë. Dhe pak kapaku. Sa të zbutet qipa, sa piktuj dhe salca e gasme, se do bëhet dhe në fund pak me peshkun që të marrë një të mashirën e peshkun. Ja sa. Marrë kypën edhe piperin. I hep piperin e zi. E dojnë që piperin e zi. Piperi është gjithande adë shumë shqirë. Po e përzije një, do shofë një qik kripën. Se peshku, si që rritet në veta, shu e dole, e është mes të kripës, shu e dole qik kripën. Ka një luk të vogël dhe provoj pak nga lëmbu. Ka nevoj fare. Tash i salcën avash të edhim tek tava, hetim në peshk, e vëmë shumë për një. Këtë gjellë mbajmën në maman time dhe gjitha gratë e shatit e bënin në biqeras, po nga që s'kishin pura, se s'kishin pura e korendi, në atë ko kishin pura fshatit që bënin 5-6 buk. Edhe nuk do ndishin purën për një tavë peshku. Dhe kështu e bënin në kusie, në tenxhere, kështu si që kishin, salcën, edhe bënin peshku. Copa peshku. Edhe bënin tenxhere dhe ajo bënte shumë e mirë. Unë po e bëj kështu si që kam, se i kam konditat sot. Në atë kohë dhe unë po si kësha kondita, si në najme do bëja. Bashkë me gjithet e dafinës. Shtroj peshku. Tash i salcën tjetër i hajtë peshkut në vete. Si e gjunin? Orza? Si e gjunin fshat? Në fshat i thoshin burdeta, por e bënin në kursi i thoshin burdeto me peshk. Po bënte shumë e mirë dhe ajo. Janë gjetet e dafinës nuk ja kam heq. Këta ma të peshku gjetin e dafinës. Një pak u tigani, të nxe.
vaj. En vled med kollegan visst vet jag. Det är lite lackpapper. Det måste vi lackpapper måste vi persipa. Tot goed het de pers ook zo dan mooi. De pers ook niet het navel in de wet. En zat. En we verder met. Die weet dat we niet. Pesco daar zit ik het navel in de wet. Dat is ook even een justement. En justement gaan we voor in de machine tetovieren draaien. Zit je winst te proppen, dan kan het een beetje. Kun je het maar zeer, dat als je het brengt, en dat een beetje tetovieren. Dit was garen de messi als post als de pak. Garen de messi zo. Eu estava a pesca. Acho que isso é rápido, não tinha coisa se encascou a pesca. Pesco e capiramo, salsa anșeli, dove putem 5 minuta, a 7 minuta să te mangiuri pescu ăla. Să te mangiuri neve pescu, tu vei pa. Meio puțicești. Dove putem 5 minuta, a 7 minuta eu mă. Τα νησίσια σηκώνει, τα βάμε pescu i burdeto e fshati. Peshka, I kaloj dhe vetëm qipi perjezi për mi veti. Dhe tava është gati. Faleminderit për shikim. Faleminderit. Mund të shkruani në kanalin tim. Ju falenderoj shumë që më ndiqni. Më jepni zemër.